Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Qendra e menaxhimit të krizave në Maqedoninë e Veriut njofton se 24 orët e fundit janë aktive 13 vatra zjarri. Zjarrit janë aktive në komunat Çashk, Veles, Rosoman, Sudeniçan, Shtip, Makedonski Brod, Probishtip, Manastir, Prileb dhe Dolnen. Shtapi krizave mbron vonë u bëri thirrje qytetarëve që shmangin qëndrimin e gjatë në natyrë, përkasisht të qëndrojnë në shtëpitë e tyre. Zjarri është afruar disa kilometra mbi fshatrat Sels, Dragoev dhe Piperovo. Bashkimi Demokratik për Integrim shpreh zhgënjimin e thellë për vendimin e qeverisë për shfuqizimin e vendimit të mëparshëm për ndërtimin e aksit rrugor Gostivar-Bukojçan, që është pjesë e korridorit 8. Si zakonisht shqiptarëve në qeverinë monoetnike, nuk ju dëgjua as zëri dhe as që u përfillën kur pocënohet projekti më i madh dhe më i rëndësishëm i vendit, thuhet në reagimin e BDI-s. Kjo parti thekson se ndërtimi i korridorit 8 është një rëndësie kyçe për lidhjen e Maqedonisë së Veriut me vendet fqinje e do të ndikojë në mënyrë pozitive në tregtinë dhe lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe mallrave. Rajoni. Sot shënohen 26 vite nga masakra e Rahovecit në Kosovë në 19 korrik të vitit 98, si pasojë një sulmi të forcave serbe në Rahovec, mbi 100 shqiptar u vranë u plagosën. Gjatë kësaj ofensive u morën peng dhe u zhduken shumë të tjerë. Gjatë luftës së fundit në vitet 98-99, në fshatrat e qytetit e Kosovës janë kryer mbi 400 masakra nga forcat ushtarake, policore dhe paramilitare serbe. Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar raportin vjetor mbi klimën e investimeve në më shumë se 160 ekonomi të botës, përfshirë dhe Kosovën. Pjesa për Kosovën e raportit vënë duke se tensionet e vazhdueshme me Serbinë vazhdojnë të jenë pengesë për tërheqjen e investimeve të huaja. Në raport thuhet se Kosova ka marrë masa për të përmirësuar klimën e investimeve me veprimet e qeverisë për të thjeshtuar regjistrimin e bizneseve e për të zvogëluar pengesat burokratike. Por rritja ekonomike dhe produktiviteti vazhdojnë të kufizohen nga çështje strukturore, duke përfshirë një ekonomi të madhe jo formale, varësin nga remitencat për konsum dhe shkallën e lartë të papunësisë mes grave dhe të rinjve. Guvernatori Gentian Sejko shpjegoi në kuvend rolin e Bankës Shqiptare për skandalin e mikrokredive dhe nënvizoi se ka një keqkuptim nga Prokuroria e Tiranës. Sipas Sejkos, roli dhe funksioni janë përcaktuar në ligj dhe është respektuar ligji. Sejko theksoi se situata me kredite këqija ishte rrezik kombëtar dhe u bë në bashkëpunim me FMN-n. Guvernatori tha se nuk ka asnjë skem piramidale në lidhje me mikrokredit, pasi sipas tij ende parat janë te klientët. Situata me kredit problematike ka qenë në Greqi, ka qenë në Serbi, ka qenë në tërë botën, duke filluar nga Amerika pas 2008-ës. Në Shqipëri u reflektua në 2010-ën, unë e kam shpjeguar dhe në parlament dhe në komision, tema e shitjes kredive ishte e ligjshme, ishte aktivitet i ligjshëm, nuk ishte aktivitet i paligjshëm, bazohet në dispozitat e kodit civil. Ne e rregulluam për këtë qëllim. Banka e Shqipërisë ka rregullore për mbrojtjen e konsumatorit, brenda kuadrit saj ligjor dhe regulativ që lidhet kryesisht me transparencën, me kushtet e kontratave, me informimin e sakt të klientit dhe ushtron në ekzaminime dhe mbikëqyrje në respektim të kushteve të kontratave dhe të transparencës me klientët. Pra, këto janë disa kritere standard që ne kemi për bankat dhe institucionet financiare jo banka. Shqipëria do të mirëpres vitin e ardhshëm samitin e Komunitetit Politik Evropian, lajmin e bëri të ditur kryeministri shqiptar Edi Rama, i cili teksa ndau disa momente nga takimet e liderëve të BE-së rajonit në samitin e Londrës, tha se ky është një tjetër fakt kuptim plot i pozicionit të ri të vendit tonë në arenën ndërkombëtare. Sipas Ramës, deri dje jo vetëm s'mund të imagjinoj të respektoheshim si të barabartë të bëheshim stacion evropian aktivitetesh të nivelit më të lartë politik, por shikoheshim si një periferi e prapambetur Ballkanike. Ju uroj të gjithëve një ditë të mbarë, shkruan Edi Rama. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7. Zëri pozitiv i qytetit.